Ne dëgjuam ekspozen e platformës qeverisëse që e bëri i nominuari për kryeministër zoti Ramush Haradinaj dhe ishte një program fare i shkurt qeverisës. Ishte i shkurt jo pse ishte i thukët, por ishte i shkurt sepse ishte i varfër. Dhe me qenë se është kështu, e me qenë se i mësuam edhe emrat, ndonë se nuk po i shohim këtu asnjërin, propozoj që me qenë se e kërkoj edhe votën në këtë kuvend të Republikës Kosovës për të mbështetur qeverinë e ti, ne pajtohemi me të, le të del qeveria Haradinaj në votë tash dhe këtu. Pra ne bëjmë një farloj mocioni paraqesim, mocioni tjetë që qeveria Haradinaj të votohet në këtë moment. Zonja e zotrin, kjo është e jashtëzakonshme. Une dëgjova shumë mirë të nominuarin për kryeministër zoti Haradinaj. Doli këtu dhe na i kërkoj votën. E kërkoj votën e këtij kuvendit, i prezentoj emrat, tha, ju lutemi na votoni. Unë nuk po bëj asgjë, vetëm se po e çoj deri në fund kërkesën e tij. Po bëj bile mocion për t'i ndihmuar zotit Haradinaj, që ai të zgjedhet, të dalë vota dhe të krijohet sa më shpejt qeveria e Republikës së Kosovës. Zonja dhe zëtrin jemi vonuar shumë. Programi ti ishte aq magnet sa që nga pa tekst. Na duhet të shkojmë drejt në votim. Se jo, ta kemi qeverinë e Kosovës dhe të shkojmë për para. E lutëm jemi vonu shumë. Zgjedhjet kanë qenë në 11 qershor, mos të harrojmë. Kështu që unë për parashtroj mocion. Mocioni është, ju lutëm, hedhenin votim qeverinë Haradinaj. Edhe vetë kjo e kërkojmë duket. Çfarë lloj qeveria do votohet sot në kuvendin e Kosovës? Më së miri tregon ekspozea që u dha nga i mandatuari për kryeministër dhe emrat e njerëzve që u prezantuan për këtë qeveri. Prandaj unë mbështes mocionin që ky propozim të hedhet, kjo qeveri të hedhet me njerë në votim për para deputetve të kuvendit të Republikës e Kosovës.